Ai ka pas fletarrest nga Serbia. I ka shëru edhe ushtarët e UÇK-s, një vlla që ka qenë një udhërrëfyes. Me 17 prill, që na qetën para sabahe, e kom qutë dekterin në autostradë, që ato me një grue, ma qeli rrugën, aja tha, hajde se s'ka kurgjo, dhe që ato në fund e kom po. Që ti që kaq të holla, keni me ja ndëgju zarin në ke. Keni me ja bo ju një pytje atina që kurkush nuk e din, veç ai e din edhe me të përgjegj në to. Sikur t'ish dalë dikush me thonë po, kjo, kjo, kjo ka ndodhë këtu, këtu janë kufomat, unë kisha me konë ma e knaqun, me më tregu, edhe pse besosh që shumë e kisha vlerësu atë njeri. Vllaun edhe kunatën, s'i kom gjetë hala. Ai ju ka shpëtu jetën juve, po ai s'është vetë.